Kryeministri i vendit Zoran Zaev përmes një bisede telefonike me homologën serbe Ana Brnabić janë dakorduar që Serbia të heqë tërësisht PCR testin për hyrje në Serbi për shtetasit e Maqedonisë së Veriut. Gjatë bisedës ata kanë dërguar urata për një 2021 të suksesshme, u shprehën dëshira dhe interes për thellim të bashkëpunimit mes dy popujve dhe qeverive të dy vendeve për vitin e ri. Kryeministra Ana Brnabić e informoi kryeministrin Zaev se nga entja 14 janari Serbia do të heqë PCR testin për hyrje në Serbi për qytetarët e Maqedonisë, me çka përsëri do të sigurohet reciprocitet dhe komunikim dypalësh mes qytetarëve të dy vendeve.